Të jeshi rri dhe pjesë e Gjeneratës Z, pra në 26 vjeç, ka një vlerë të rëndësishme për One Telecommunications. Për gjithë ju që nuk e dini, me aktivizimin e një pakete mbi 1200 lek nëpërmjet aplikacionit MyOne, ju përfitoni me njëherë 100 GB falas që ju mund të shfrytëzoni për social media, për YouTube dhe për aplikacionet chat. Në këtë mënyrë, ju nuk do të shqetësoheni asnjëherë për të parë videot e Geek Room, sepse në çfarëdo lloj momenti që ne t'i publikojmë, ju jeni gati për t'i parë. Me internetin e One, ti nuk shqetësohesh kurrë për njësitë e mbetura. Një raport në Korenë e Jugut ka zbuluar që Galaxy S21 do të lançohet në janar të vitit 2021. Mirpo, kjo gjë pak a shumë dije sepse kishte prej kohësh që përflitej. Ajo çfarë është zbuluar është që përposht opsioneve të reja që S21 do të sjellë, diçka e re do të jetë suportimi i Stylus Pen. Dhe pikërisht në këtë detaj i vogël, zbulohet që Samsung me shumë mundësi në vitin 2021 do të stopojë prodhimin e Galaxy Note. Në fakt, në qershor të 2021-shit, mendohet që Samsung do të lançojë 5 smartphone të ri të gjeneratës së tretë të Galaxy Fold. Një gjeneratë që do të jetë më inovative, me një ekran më të fortë, më të mirë, dhe me sa duket Galaxy dëshiron që t'i japin një push-up dhe një vëmendje kësaj gjeneratë. Nga këto 5 modele të Galaxy Fold, mendohet që 2 gjithashtu do të kenë suportimin e një Stylus Pen. Kështu që, me 2 smartphone të Galaxy Fold që suportojnë Stylus Pen, dhe gjithashtu edhe me Galaxy S21, na lind pyetja, përse Samsung duhet prodhoi një Galaxy Note? Ndoshta tani ka ardhur momenti që Samsung të fokusohet më shumë tek gjenerata e Galaxy Fold, duke qenë se mendon që kjo do të jetë gjenerata e së ardhmes, dhe se njerëzit do duan smartphone me ekran të palosshëm të ardhme. Kështu që mos u habisni nëse shumë shpejt Samsung do të konfirmojë që në vazhdim nuk do të ketë më një linjë Galaxy Note.